As kush në Shqipëri dhe pak kush në botë si kjo gjashtë heroike deri në vetmohim. Këta u gjitën në majën më të lartë të botës në Everest apo Gjomolung më në vendasve, 8828 metra mbi nivelin e detit. Ata ishin si pas moshës Mateo Begeja, Erlin Rudo, Gerti Pishtari, Fation Plaku, Gjert Bojagji dhe Gjimi Begeja, alpinist të shëqatës Dajti Alpino Turistik. Për te shkëllimit personal, diçka e që do të mbajt me ndërin në fund të jetës, kjo gjashtë që nuk arron të theksoja dhe se gjithçka u bësë i dhurat për 100 vjetorin e pavarësis. Të përshëndesim, përmërimit të parë, të gjithë shqiptarë në historin dhe Shqipëris, në ndërin të mundin shqiptarë në bajnë më dhurat. Përsuar 100 vjetorin e pavarësis. Do si për mund të shio është pak, për nuk është lartësia të lejon të shio shumë. Për mua është arritje shumë e madhe. Këta arritje, ja dedikoj gjitha tyre shqiptarëve që gjatë këtyre 100 viteve kanë dhënë nga vetja. E shpresoj që në të ardhmen ketë edhe më shumë të tillë, edhe kësuar 100 vjetorin. Rrugtimi ishte i vështirë dhe i ndërprer disa herë për shkak të kushteve atmosferike. Fillimisht ndalesa ishte në 5700 metra në kampin e ndërmjetëm dhe më pas u ndaluan lartësinë 6400 metra në kampin bazë të sipër, ku bë aklimatizimi në mungesë të oksigjenit. Ndalesat e fundit ishin në 7100 metra, pastaj në 7400 dhe së fundmi në 8300 metra. Më pas erdhi sulmi final, duke pushtuar majën e malit, më 25 maj, falë dhe motit të mirë. Tashmë edhe flamuri shqiptar mund të krenohet se ka qenë atje, ka realizuar sfidën më të madhe që mund të ekzistojë.